Mirëdita njerëz, sot ditë pune, ditë me shi, por që nuk filloi shumë mirë me thënë drejtën sepse humbi Jori portofolin. Kemi gjithë mëngjesin që e kërkojmë, por nuk gjendet as në një vend, kështu që nëse dikush din diçka sepse ju surprizoni gjithmonë, të lutem të na kontaktojë, të më kontaktojë. Shpresojmë ta gjejmë sa më shpejt. Sikur të ishin gjithë njerëzit kështu të pastër, pa intriga, pa interes, si është nëna dhe baba, sa e bukur do ishte bota. Domethënë nuk ka gjë më të mirë me këtë ndjesinë që kam. O të më dalë me i keqi, tani s'më bën përshtypje, thjesht do rri do ta shoh. Janë ca gjëra që nuk blihen, edhe okay, se s'po them ndonjë filozofi të madhe, se kushdo e di këtë gjë, po zoti i madh vetëm shëndet të kenë edhe të mos u ndodh asnjë gjë e keqe, pavarësisht se jeta e tillë është e ndërtuar do ikim do vim. Nuk e mendoj dot. Por dua të rri vetëm me këtë qetësi shpirtërore. Nuk dua të takoj njerëz, nuk dua të ma marrin këtë energjinë e mirë që kam. Mendoj se kam gjetur kostumin e ëndrrave të mia. Look at this. It's like an electric blue satin. A dini ju ça materiali është kjo? This is Oh my god, domethënë, xhaketën mund ta veshësh veç me një palë xhinse, këto pantallonët pastaj janë yll me një like nice top, me një pullover, me një gjë dhe ishte lart, pastaj set vet kjo është.